Jemi rikthyer sërish së bashku drejt për së drejti për të dalur në një tjetër problematik, do të flasim për naftën në Shpirak. Në fakt, më mirë se askush tjetër duhet të mbajë një qëndrim rigoroz dhe një analizë mjaft të saktë, geologu i cili ndër vite ka dhënë mjaft kontribut në aspektin e kësaj problematike, sikurse është zoti Sazan Guri. Përshëndetje zoti Guri dhe mirë se erdhe në studio, inspektim në aspektin e geologjisë. Së nxjerrjes së naftës, gjithmonë ke ndjekur hap pas hapi çdo problematikë që ka sjell apo çdo lloj qëndrimi që është mbajtur në lidhje për suksesin e nxjerrjes së naftës, aq më shumë po ndalim dhe nga fakti i origjinës suaj që është Berati dhe në kuçof patjetër që ju keni pasur një lidhje të drejtpërdrejt me këtë situatë ndër vite. Propagandë apo sukses është çështja e naftës së Shpirakut. Dakord, së pari një herë do doja të theksoja fort që prekohësh e kemi ngritur këtë shqetësim që inxhinierët e naftës, kolegët e naftës, në këto 30 vite, po të paktën nga 2002-2003, kur u shkri dhe Instituti i Naftës, kanë qenë pyetur shumë pak, ose po thuaj se fare nga qeveritë e gjitha korave. Duke dashur që të bëjnë lidhje të shkutur, vetë ata, do vide ka ajo pyetja juaj për organa për sukses. Po më duhet ta theksoj që kanë dashur të bëjnë më shumë propagandë, jo për të nxirë situatën naftë, po për të qenë pjesë e përfitimit të naftë. Sepse në vitet 90 deri në 2002 ka funksionuar që shteti shqiptar krahas kërkimeve që bënin kompanitë e naftës, fillimisht ishin 5 kompani në det, pastaj u shtuan dhe apo erdhën dhe ato që quajtën onshore. Onshore është toka dhe offshore ishte deti. Dhe deri në vitin 2002 shteti kishte dhe qeveria kishte një këshilltar që quhej Instituti i Naftës dhe i Gazit, që më vonë mori kuptimin dhe termin e një qendre kërkimore kombëtare shkencore për hidrokarbure, dhe shteti konsultohej dhe merrte gjitha studimet dhe kërkimet që bënte kompania juaj në një herësh dhe paralel i bënte pikërisht ky institucion, që quhej me kohën nga Institutë Naftë dhe Gazi, që ishë një nga qëndrat më të mira nga 1965 që formua kjo institut në Kuqovë, dheri 1992-1934, që u mori dhe emri qëndra kontare dhe karburëve shqiptare. Po ndërko, shteti kishtë një leverdi shumë të madhe, sepse gjente me anë të studiuze, që ishim ne pjesë të këture kërkimeve, që ishin 2 institute bashkë, 250 inxhiniera ishin Instituti Gjeologjisë, dhe 250 të tjerë, po aq të vlefshëm do mëzoshëm Instituti Teknologjisë, të cilat në vitet 90 u bashkuan në një të vetme në fjerë, nga patosi që ishin një patosi një fjerë, dhe të dy këta në një trup të vetëm, shërbeni për i konsulencë, do thosha fjalën fantastike për një konsulent që i duhesh qeverisë, i duhesh shtetit, që ai të zbulonte të gjende që çmardhani krijon kompania e huaj me objektet e naftës, me strukturat e naftës, me rezervat e naftës. Rezervat janë prognoze edhe janë dhe rezervat të ndjeshme. Në ndryshon fjala sa mundësi ka, po të nëcipoj them gjunë e popzit, dhe sa është mundësi e nxjerrës. Dhe gjitha këto i bënte pikërisht ky institut. Atëherë vim kjo pyetje juaj. Këta e deshëm që ta shkëtronin këtë institut të naftës dhe të gazit në 2002-2004, dhe kur erdhi ideja dikur në 2018 që zoti Gjiknuri sikur tentoi me disa dashamirës tanë që ta ringrinin dhe njërë të institut, përsëri nuk e bën këtë, sepse lidhja është e shkutur e gjithë gjokë kryeministri shqiptar me kompaninë. Prandaj edhe në të rast, përgjigjet për të suaj, sukses apo propagandë, për mua është e dy anshme. Është sukses, sepse me të vërtetë është një vendburim gjigant, vendburim shumë i madh, ku ne inxhinierët e naftës nuk kemi mësuar me shifra të tilla, për shembull që kati naftëmbajtës të jetë 800 deri 1000 metra. Ne kemi mësuar 200, 300, 400 metra. Po ky është një vendburim, imagjino një mal si vargmali i Dajtit, si vargmali i Dajtit, shumë i madh si mal, sepse nafta rri gjithmonë në përmalet e thellësisë. Dhe i gjeologu, pjesa jonë projektuese të ndihmuar nga 10 disiplina, pra se cili nga disiplinat ose autorët të zonë pedografi, tektonikë, mikrotektonikë, paleontologi, mikrofaun, makrofaun, me emra konkret, të gjitha ishin kontribusit e ati grupi projektus që edhe ta janë shumë, Asan Bakia, Telovelej, Aspisheu, Vasil Misha, Isuptushe, Qaur Gjufi, Temseidi, janë pa fundet e këta.
të cilët janë autor, edhe këta janë përmenda shumë shpejt për moment për përshizu rastin për të në fjallë tjera, por të gjitha janë pjesë e një zbulimi që i takon plejadës së naftëtarëve të institutit naftës, me gjitha disiplinat së bashku, dhe ati grupi, që janë grupi që ne ndashtim grupi e projektimi, njeri një zonë caktuar, një zonë caktuar, dhe ati grupi projektimi që përmenda një pjesë të tyre, që kanë me vite ta fiksoj mirë këtë popull shqiptar, ta fiksoj mirë dhe këtë kryeminist, thjesht kompania hapi çeshin e fundit. Qofse kemi të bëjmë, se nafta është gjithmonë e panjohur, nafta flen në struktura të thella, dhe një tepër që është 5-6000 metra. Dhe edhe kërkimet, kështu kanë qenë, në fillimisht kanë qenë nafta në sipërfaqe, në Baku, pastaj nafta doli në thellësi 200 metra, 400 metra, siç është Kuçova, pastaj doli në thellësi 1800 metra, siç është Marinza, pastaj në 2500, 3000, siç është Cakrëni, 3200 metra. Dhe sa më e thellë, aq më e vështirë është për të zbuluar. Pra do të thotë që kjo naftë si labirint me shumë porta para, janë 99 porta i ka hapur ai instituti vajz. Të marrë dhe qëndrim nga titut, edhe respekti ndaj gjithë kolegëve të mi të naftës. Nuk e fus vetëm, sepse jam akoma ende gjallë, i fort, kam dhe punë të tjera, por amar janë 99 porta, i ka apur instituti naftës dhe gazit me dhjetra dhe me qindra autor që nuk guxojnë ata qeveria të japi dhe statusin që takon si projektus naftë. Pra ne përfitojmë stacionin naftëtarit, unë përshëmë një ndër ta, po unë nuk marë atë pjesë financiare. Por që i takon me liqë këture projektuse, që sot bjerë një kompani, me të drejtë nuk kemi kundra, sepse s'kem patur mundësi kur që ta shponim deri në 6.000 metra, kemi shpurëm. Prap, vim ke institutit teknologjik, që është një trup e fort që ka projektuar dhe shpuar deri në 6.700 metra. Patmi shehu bashkimë, e kështu e shumë të tjerë kolegë që kanë shpuar bashkimanej në 6.700 metro ka shpuar këj vend, ashtu në atë gjendën e ti. Ka qënë pjesë e projektimit Shpiragu, vitën për parë, profesor? Në Shpiragu janë shpuar puse që nuk kanë bajtu në këto thecira kur, po gjithmonë ka qënë pjesë e projektimit nga e panjora ke e njora. Dhe ka qënë dumreja pjesë e shpimeve tona, sigurisht nuk kanë arritu suksesin e dur, po janë pikrish projektusi shqiptaj që bënë që dumreja të ngeci, nuk e dimë dhe, ka ngecur në tavan dhe qërore, a ka yrë, apo e kanë lërnë për një moment të dytë kër nafta të ketë qëmim tjetër në përbarela, që edhe dumreja është një vëndëbërim, po ka që mafë, sa që është Shqepri. Ne temi vëndëbërimi Shqeprit, po për të ndëruar historinë e ta, për të ndëruar historinë, e të kjojtë në Shpirat. Po në fakt e i të vëndëbërimi Shqeprit, historikisht, a i shqytur punë projektuse, përgjësuse, tematike, ingjinerike, e autorve geologë shqiptarë. Se ndodhe pikërisht tani dhe jo më herët, duke qënë që ka pas informacion nga profesor të ndëruar që në këtë zonë mund tjetë probabilitet për të dalë nafta. Jo, shuko, a i nuk qëhet informacion, qëhet projektim, ne kemi projektuar, ne kemi bërë tash pra, studime, primisht bënë studime rilevimi, rilevuse të sipërfaqes, pasaj bënë studime tematiko përgjësuse, pasaj kalonë studime konkrete që është projektimi. Ne kemi i kaluar të tre këto fazat, edhe rilevim, edhe tematiko përgjësus, edhe projektim. Shpimin kemi bërë në vëndet caktuara, Shqepri 1, Shqepri 2, por që nuk kemi arritur në destinacion, se këshu është, për shumë, kur ka ndodhur në Amerikë që a i kishe puse negative një projektus, një, dy, më linin dhe njëta, edhe në pusin e 18, a i arriti të gjente dhe të zbulon të bëndburimin e durë, sepse nafta këshu funksionon, që një në 7 puse, qëfse ke 6 puse negative, dhe një e ke pozitiv, që bëndburimi është gjetur dhe është pozitiv. Jo më që ti me 3-4 puse gjeni vëndëbërim, që kemi gjetur shpesher në vëndëbërim e tona. Pasaj, puse dhe tjera janë puse, ne i themi puse shfudzimi, puse blersimi, puse nëzirje, që konturojnë zonën. Po kjo në të rrasë është një puse, aqë ka qenë mundësia e shtetit të atërshëm, që të kërkon dhe dherin 3-4.000 metro, për gjithmonë ka shërbyrë për të dhenë të dhena, për i quaj i shumë në të dhenë të dhena, për një përgjësim konkret. Dhe këj përgjësim konkret u konkretizua me të hapjen e derës fundit nga kompania, pra Zoti Rama duhet fare mirë të bëjë një vlerësim gjithë naftës shqiptare, këti institut dhe duke i dalë detyra të arringrej këti institut të naftës e të gazit, sepse i duhet si një autor këshilimor i qeverisë
e para që s'ka një sigur dhe një individ apo dhe një grup, po e dyta ai duhet ta ketë si pjesë domosdoshmërisht tashmë, sepse mirë nxjerrja, por shfrytëzimi është më i vështirë. Shfrytëzimi ka më shumë atë që thonë ju propagandë apo ile apo gangsterizëm do të thoshë unë brenda, sepse në studimet ai mundoi kam kapur një objekt, por është tjetër taks për një objekt që kemi në kontratat tona, është tjetër taks për 2-3 objekte, është tjetër taks për një lartësi të madhe kati hidrokarbure, është tjetër taks ku mund të dalim me një qafë dashe një objekt tjetër, pra është instituti i naftës dhe i gazit, i cili i jep tablon njësoj si ata, njësoj, më falë, më jep mua ti studimin që kemi neve, jo mua, po edhe shumë kolegëve të tjerë, ne jemi një gjendje që ta projektojmë njësoj, ndoshta edhe më mirë. Ndoshta edhe më mirë, më mund të fjalë, ndoshta edhe më mirë. Keni pas informacion në lidhje për këtë studim që tashmë doli edhe. Ne jemi projektues më vajs. Pikërisht pra, juve është. Unë jam një nga ata tematikë përgjithësimi, por në fakt jam më konkret. Ka bashkuar si profesor. Deri në 2002-shin e thash. Deri në 2002-shin shteti shqiptar. Ka shteti shqiptar ka patur këtë institucion që e mbante si këshillimor paralel. Dhe ne bënim studime në vitet 95, 6, 8, 99, deri në 2002-shin, bënim studime të ngjashme paralele me të njëjtat të dhëna që vinin nga Turqia, i merrte dhe kompania ta zëm amerikane, Shelly, Bankers, Chevron, Occidental Petroleum, Hamilton Brothers, AGP, të njëjtat të dhëna i merrin dhe neve. Edhe ne interpretonim, po tem pra, bara sponjer, më poshtë jot. Pasi atë më lartë, tjetë i gjemë mundësia. Po më baras po, po më poshtë jo, nuk e pranoj dot. Që unë në marrëdhëniet inxhinierisë së naftës, të kërkimeve të naftë jem më poshtë se sa një inxhinier nafte, qoftë ai anglez, amerikan apo kush do të thotë. Pse? Sepse e dhëna është njësoj, shkolla është njësoj. Atë që kanë shpikur shkencën në Amerikë, që është në Houston apo në Texas apo shkolla Exxon University, atë edhe ai lexon anglisht, gjeologu amerikan, edhe unë e lexoj anglisht, dhe shkollën e kemi njësoj, dhe nuk ka asnjë dallim, sigurisht që në 10 veta do dalin 12 zot, apo në 100 dalin 10 më zot. Prandaj ne zgjidhen në këta 200 veta Institut Nafte, zgjidhen 20 veta që janë kabineti i projektimit, ku gjithë kabinetet e tjera tematiko, disiplinare, pedagogji, tektonik, sedimentologji, këto ndihmonin pikërisht këtë fushën e projektimit me njerëz të zgjedhur e tjerë. Pra, ky zbulim, u theksoi fort, janë 99 porta të hapura nga gjeologjia e kërkimeve të naftës shqiptare dhe 1% dhe 1% apo një mundësi apo një port, një deriçk e ka hapur kjo kompani, plus ato aftësi financiare që ajo ka për të shpuar pikërisht pusjet të rendeve 6000 metra në thellësi. Pse kryeministri Edi Rama e ka quajtur nafta premium e krahasuar dhe me Arabinë Saudite? A mund të na shpjegoni pak, profesor? Për lera të shi kryeministri gjurnalës. Gjurnalë kryeministri, përsa ko, pëse e gjurnalë të thuash? Unë e duha dhe, edhe e mdo mua, si e shofë flakësi që më respektonë, më vedë dorë në qafë. Po gjurnalë, e para s'ka një këshiltarë. E dyta para 6 muaj ta që nafta jonë, është e trashtë e. Dhe duke qene, e tha dhe i, e tha dhe ministria, e tha energjetikës, e tha edhe shumë e shumë njerës të tjerë, profesorë, ko të duftonë ti për naftë, se nafta jonë ka qësi të ullë dhe është e trashtë dhe nuk bërë. Po si më i të shumë? Ky qumë shi trashti. Ky nuk bënë, ky qumë shi trashti. Po qumë shi trashti bënë gjallë, bënë gjizë, bënë djatin, ka qka vali, bënë gjitha. Sa me trashti, aq me mirë. Sepse naftë e trashti arrinë të bëjë 89 produkte që kemi patu në rafinerinë e Balçit, apo 50 në gjende normale, 509 produkte bënë në rafinerit e Francës, dhe 1.000 produkte bëjë rafinerit në Amerikë. Po qofse është naftë, qofse kjo është naftë e trashti, që bënë 100 produkte, apo 1.000 si pasë shteteve. Dhe kjo është nafta që thotë Zoti Rama, dhe për të të është nuk bënë, për të naftë Zoti Rama. Për këtë që është qështje që është më ullët në nivel se kjo, nga pikpamja e përmbajtjes, e peshe specifike, e diskositetit, e shumë parametrave të tjerë, e përmbajtjes më të ullët të sjufi. Dhe akord, po kjo, që fëse kjo bënë 109 produkte, kjo të bëjë 20. A dhe kush shumë e mirë? Kjo që bënë 100, apo kjo që bënë 20? Po kush është më i lirë? Po kjo se bën 100 produkte të cilat shitet që gjitha benzoli, vajguri i aeroplanit, bitumi, mazuti, naftë trash, naftë dysh, naftë dënjish, naftë tresh, naftë për traktora. I bën me kjo që është me trasha, që ai e quajnë që është naftë e rënd, naftë shqiptare për të justifikuar mendimin dhe veprimin për shkatuar rafinerinë e naftës në Balç. Është të mërshme ti kjo gjë.
Ndërko, që s'ka një këshilltar, që si puna e Zotit Ministrit të Energjetikës në atëko, që doli Fontana e Bankersit, e ata nuk dinë ta përkthen dhe fjallën sour, e më se naftë e ilur ishë. Se sour do të thotë që naftë ka tharsinë e saj. Edhe përktheu gabim, përkthysi edhe vetë ministri kur e tha në atëko në 2013 që doli Fontana e një aksidenti të kompanisë Bankers. Pra, këta ministra dhe kryeministra, që nuk mban dot, jo një gjerë, sepse nafta nuk është thjesht një thesar i madh për vendin. Por nafta i ka gjitha ato që quhet sa an kapitale e një shtetit, sa dignitet i një shtetit, sa an morale e një shtetit. Pikërisht këtu është momenti që kryeministri të vëri dignitetin jo vetëm thjesht naftëtarëve përgjithësuese apo projektues, por të gjithë naftëtarëve përgjithësi, se gjithë kanë një kontribut sikur nga një pullëm gjithë naftëtar. Edhe gruaja ime që punonte naftare në Marinë, edhe ajo ka kontributin e saj në këtë projektim. Ai sa më 1 miligram. Ne kemi 10 gram, ndërsa të tjerë që janë direkt e kanë edhe 90 gram. Pra, në këtë kuptim, do thoshe që Zoti Rama të ndryshoi njërë, s'pari njërë të ndryshoi konceptin drejtim. Sepse në një mbledhje, takime shërbimi gjeologjik, pyeti, gjë më thënë kë shërbim gjeologjik. Kur Amerikan Geological Survey, shërbimi gjeologjik Amerikan, varet direkt nga presidenti Shtetet Bashkuarët. Kur njësia EPA, Environmental Environment Protection Agency, Agjësia në bërdës medisit, varet direkt nga presidenti Amerikës. Ndërko që në hierarkinë... Nërsa ne, nësa ministri, apo kryeministri, sa e mund të kemë vajtë u ministres për të thënë disa e ku libre mendimin. Bile kam dhe kohë të fundi, kam i libre në qofse e ndjeri, që e kam të konsultuar me qindra kolegë, që është bërë dhe që bëhet me naftën shqiptare. Libre strategi për gjithë qeveri, e ordoni. Nuk është libër i thjeshtë, për është një vepër, po, që është konsultuar me 10 kolegë për të ardhur këtu mesatare, që çka gabime që janë bërë dhe çfarë nuk duhen bërë, dhe këtu është titulli i librit. Kështu që në të kuptim, i erdhi koha Zotit kryeministër që t'i mbaj afër dhe të ngrej më saktë, jo të mbaj afër 1-2, le të ketë 1-2 afër, po të ngrej një institut të gjeologjisë së kërkimeve të naftës. Ta ringrej, faleminderit, ta ringrej këtë institut. Me qendër në Fier, atje ku është kryeqyteti i të lënave, kryeqyteti për pjekjeve dhe luftrave të naftarëve shqiptarë. Dhe mund të ketë një filial në Tiranë, filial marketingu, a filial në një grupi projektus, mund të ketë në Tiranë, por të ringrej atje ku ishte. Si tha Hitleri generalit ati, aty ku jetha, me ato që ketha, me ato që ditha, edhe puna i këti instituti, aty ku është, me ato që kemi dhe me ato që dim. Kështu që, të ka jo pyeta që ju bëtë që qa fiton popullë shqiptarë. Kjo është pyetje sa e lehtë edhe e vështirë. Unë di që ky vendburim është duke dhënë ose do japi së shpejti rreth 100.000 barela në ditë. 100.000 barela në ditë është një shifër jo e vogël, një shifër jo e vogël. Ne si shqiptar nuk kemi provuar këtë shifër ndonjëherë. Neve japim sot rreth 1 milion tonë, kemi arritur deri 1.5 milion në këto 20-30 ditë të fundit. Po ndërkohë kemi arritur 2.4-2.5 në ditët 70, kjo ka qenë shifra jonë maksimale, kështu që kjo shifër që arrin 6 milion barela në vit, e i bje do më thënë rreth 4-5 fish më shumë, apo 6 fish sot aktualisht se ajo që kemi. Dhe e shifër shumë e mirë, po prap nuk ka rëndësi sa ke. Rëndësi ka që a jenë gjëndje të dishtë të menagjosh këtë ndarje fitimi që të vjenë nga kontrata që ke bërë. Por për gjithë gjusit, theksojmë që kontratat dhe naftës ja kontratat më poshtëruse si e është bërë këti popë. Në 2004, ku janë bërë kontratat me Bankersin, kryeministri asaj kohë që Los Bingos sot në vjenë, kontratat i bëjmë ne, i tha ati jurisit. Ti e shkojnë në një fjali. Edhe kontratat e është poshtëruse, kolonizuse, serviluse. Imaginoti që qofë se kompanit e uaja bëjnë aksident, e paguan shtetit shqiptar këta aksident. Ajo që ndodhi 2013. Imaginoj që ata kanë vetëm tax royalty, tax bretërore, tax minerare për t'i lënë shtetit shqiptarë. Dhe, kur të dali fitimi, qofse argjon për shembull 1 milion euro, dhe fitimi ati i del 900.000 euro, a i nuk ka qana jebe. Ose e zëmë 1 milion euro, 1 milion euro fitim. 1 milion, 5 milion i bje koeficienti 1. Atëherë nuk ka që na jep. Do t'i dali fitimi adi më i madhë se sa shpenzimet, për shumë në qëfëse e rëgjonë BFR fiton 1.2 milion euro, fiton 1.2 milion euro,
duhet që shpenzimi të jetë 1 milion euro, i thonë 200.000 euro fitim. Në 200.000 euro ndarë të gjusëm, 100 e 100 tonë. Pa ai nuk e nxjerr kur shpenzimin 1 milion euro. Po e nxjerr 1.3 milion euro, ti e kapituar 1.2, e nxjerr 1.3, që ku ta pesoj me 1.2-shin, të dali gjithmonë me i vogër se 1, koeficienti pra. Në këtë kuptim, ne 20 ca vjet, nga 2004 sot, me kompanitë e naftës në Shqipëri, plus që disa kanë qenë shoqata, disa për tyre krimet monstruoze, kanë qenë pa numër dollari në bankë, disa për tyre dhe. Po edhe kjo që duket si më serioze që është ekzistuese soti, nga 2004 e sot, pyetin e njerëzit. Ka dhe ndonjëherë fitim veç taksës këtij populli, këtij shteti, pyetin e njerëzit. Asnjëherë. Sepse i del gjithmonë 0.99 me 2009 nga pas, nuk i del kur 1.1 që të ndaj, për shembull Arxhon 1 milion, fitoi 1.2 milion dhe të 200.000 e ndan fjet. Kur nuk i ka dalë. Atëherë jeta gjithë mund të jetë kështu. E njëjta gjë. Që ai do thoj që un kam harxhuar, se shifrat janë, ju e dini, çfarë bëri hacker, më mund të pyetën ju se më ikën këtu frizim. Jo, e kam të fiksuar. Në rregull. Ju e dim çfarë bën hakerët. Që një shofer në kompanitë e naftës në tier e kishte rrogën 12.000 euro. Po gjithë të shoferit 12.000 euro. Do të thotë që ai rrogën e merr 500 euro, e zën dy fish me tier 1.000 euro, edhe 11.000 euro i merr kompania. Po gjithë të inxhinieri 80.000 euro. Rrogë, një inxhinier si punë ime 80.000 euro. Do të thotë që ai merr 2.000 euro, 3.000 euro i rrogë europiani, dhe do të thotë 77.000 euro i merr si kosto operative kompania. Dhe kur bën llogaritë kompania. A janë akordi në heshti të cilat Po pra, po, sepse shteti jon nuk ka drejt kontrolloj kompanitë naftë. Shteti jon. Ju vetë si profesor i kësaj fushë, a keni menduar ndonjëherë ti padisni këtë kompani që operojnë ndër vite në shtetin shqiptar? Duke ditur dhe si qytetari thjesht që shpesh kemi parë protesta të naftë nxjerrve, ata të cilët të nxjerrin naftën dhe që bëjnë gjithmonë protesta sepse ndihen totalisht të pambrojtur. Shiko, ju jeni. Kjo është pyetje e drejtë për drejtë. Shumë mirë, ju jeni e para persona në media që më thoni profesor i kësaj fushë, un fakt ja se fushë jam. Un ambientalist jam bërë për shkak të dëshirës për mbrojtjen e natyrës. Për të lumtuar dhe më tej, sepse çdo gjë lidhet pikërisht me forcën dhe forcën e unë ndjej veten krahasimisht me gjithta që janë ekolog, biolog, kimist, e ndjej veten shumë herë. Edhe kjo shumë herë është për shkak të gjeologjisë. Mos kisha shkencën e gjeologjisë, nuk do mundesha që të mbaje qëndrim të mirë ndaj natyrës, mjedisit dhe edhe të kemi qenë lider në studimet në pamërsisht se qeveria ka 10 vjet në kalën e ije komplet edhe në mjedis. Ndërkohë që kemi qenë lider, burë grua në çështjet mjedisore të natyrës për shkak të gjeologjisë. Kaloj nga kjo. Dhe juve pyetë që keni ngritur zërin, edhe të tjerët si ata të rafinerisë Balçi po kanë ngritur zërin, edhe ata të Balçi. Po ti ama ndryshimi është i madh. Ne kemi ngritur zërin për çështje të mëdha që lidhen me naftën si naftë shqiptare, naftë kombëtare. Ndërkohë që shumë njerëz kanë ngritur zërin për interesin e ngushtë dhe në fund fundit, maj mund ke Artur Zhej një emision dhe ata nga Balçi e se ju aty në Tiranë dhe, ne e mbronim atati. Edhe e thoshe ju aty në Tiranë dhe Zhej. Ne kemi besim ke e dirama dhe edhe. Edhe e mori besimin ke e dirama dhe. Se di që to t'jesh në mëndi edhe në shpirt komunisti. Dhe a i thot në Vlorë, i merë ujnë. Edhe e thot që ma bën kë yni. Se po ma bën të i tjetri në Vlorë, i merë ujnë e pisu. Edhe e thot akoma me ndonë që ma bën kë yni. Pra, një komunist që nuk e vë dot fare interesin e familjes mbi partin, interesin e fëmijës mbi kryeministin, nuk e vë dot. Në rast konkret, ne mbronim në Laprak, mbronim në Laprak një çështje të madhe mjedisore, ku një kompani italiano-shqiptare i u nxinte jetën, çarçafët, fëmijët, edhe ne i thoshim familjarëve, na bini unë Altin Gogjaj me që ka edhe Erald Aga, na bini këto që qohën e pikriza të spitaleve që ne du mbrojmë një gjyqë. Nuk prunë e pikriza me që kishin nga 2-3 persona në familje të sëmur për shkak të saj bloze që bënde fabrikat. Edhe ne humbëm gjyqin, për shkak të komunitetit. Edhe ku më thani, profesor, dhe në, këta duan më shumë e diramën se fëmijë, dhe. Këta duan më shumë familjen se, më shumë partinë socialiste se familjen, dhe. E unë kështa i kam deshur në gjo anë të vëndi që po përpichem të bëngre një zëtë fuqishëm që t'jemi bashkë. Mirë që nuk i marim dje, asë në kuqë par dje, asë në grabov dje, në grabov më falë të sipër me dje, që u meret ujë pishëm e kuqët dhe grabov. Pak të ndimoni me frymi, thëmë. Pra, dhe një këpjot e rujë. Po kjo është situata.
Kështu që edhe ata të bazit që ngritën e morën përgjigjen atë. Për skap, që fare mirë ajo uzin, sigurisht, ashtu si e bënde, naftën të dysh edhe për traktore nxirte ajo, e qante ajo. Megjithatë kishte ndodhur midis. Atëherë, kjo llogari e thjeshtë që do të bënte qeveria shqiptare 30 vjet, do kishte bler me 200 milion euro që është një rafineri moderne i bie 30 herë, do të kishte bler rafinerin. Po po ja fal prap. Zoti Rama po të bëj thirrje direkt të paktën kësaj radhe. Ku do kesh 100 mijë barela në ditë, 40 mijë le të themi janë shpenzimet, kapitale operative, pa qofse zgjinjen ata. Qofse nuk e i rrisin 30 fish. Në rregull jemi. 10 mijë barela i merr taksa royalties, bën 50 mijë. 10 mijë barela kanë bërë një gjë të mirë qeveria, që ka arritur një 10% edhe i thon 10 mijë barela të tjera i merr për siguri, për që është e sigurt, është një punë e gatshme që i lla instituti, pra me edhe 10 mijë tjera 10%, vetë 10% si taksa royalties, pra bën 40, 10, 60 mijë barela ikën. Ngelen 40 mijë në ditë. 40 mijë barela, shumëzim për 80 dolar barela, i thon 3.2 milion euro në dolar në ditë. 3.2 milion dolar në ditë i na takon 1.6, 1.6. Er 30 ditë, er 1.6, i thon 60 milion dolar në muaj. Er 12 muaj i thon 900 milion dolar në vit, minimumi. Në 900 milion dolar, një rafineri nafte bën 200 milion, 900 milion, fal, 900 milion dolar në vit, 900 milion, i bën shpejt e shpejt, 900 milion në vit, 200 milion bën një rafineri e mirë, më e mirë akoma 400 milion, pra me gjysë viti, ky vend, ky shtet, kjo qeveri do të blej rafinerin e saj për ta patur përgjithësisht ky pop me gjysmën e vitit të fitimit të këtij kësaj që po ndodh po quaj sukses. Por prap kam frikë, sepse ku ngritëm zërin e në kontrolin e lartë shtetit në 2015-16, ku dy inxhinierë, Sotir Tegu dhe unë, dhe 4-5 të kontrolin e lartë shtetit, gjetëm pa ullësi në kompaninë, në AKBN, në marrëdhënie me kompaninë e huaj, s'po e them emrat. Pa ullësi pa fund. Dhe kur i rekomanduam këto ti, nuk e marrë parasysht. Atëherë, kush më garanton mua që kjo qeveri, ky shtet të dëgjoj përsëri një institut të ringrit apo të paktën sa të ringjet instituti një grup njerëz që ka akoma? Garantojnë amatorët. Më thonë za profesionistë. Mirë, amator, vazhdo me amator. Ndërsa profesorët rinë që ndrenë. Po dakor, vazhdo, po ne jes kemi ndetur, na ka lënë hije qeveria se ne kemi fol. Fakti që bëhet libri atje, libri me 100 koleg të përpunuar mendimi, atë jes kemi ndetur. Po kemi pritur dhe Zoti është i madh. Dien të shpërblen punën e dikushme. Kështu që unë falenderoj, unë e di që mund ta mbyll, sepse këto gjëra. Jo, do doja edhe një pyetje, po shkurtimisht, a do vi dita e shpejtë që kjo qeveri të ketë një konsciencë profesionale në realizimin e qëllimeve të interesit të popullit shqiptar? Shkurtimisht, profesor. Mirë, unë nuk besoj këtë qeveri, sikur të gjitha qeveritë e mëparshme, fakti që atje nuk në qeveri nuk janë njerëzit e dur, po ndonjëherë mund mos jesh i aft nga pikpamja profesionale, po mbreti që tregojnë raste ka zgjedhur gjithmonë njerëzit se si e bën dieta, e bën këta thej. Se ata e duan di pesë gjutë uaj, po si dike trajneri i Barcelonës. Si dike pesë gjutë thej. Si di unë thej, di këta pesë unë i paguaj thej. Pra, do ta them që nuk e di kryeministin, po di njerëzit që ai mbledh rreth vetë. Për të qenë të denjë. Mi po, nuk mund të jesh inxhinier pa qenë adetar. Nuk mundet, një inxhinier nuk gjen dot. Prandaj dhe e shkriu institutin e nafës, se ti duesh të mande lidhe të shkullet dhe të gjenjente, dhe të mashtronin, që 2002, sepse në profesionin tim, unë jam rritur me atë frymë, nuk mundet kur, që ingjiria është baras natyrë, ingjiria është shkent, është eksaktësi. Jo rasisht një gjerë janë gjutar, historian, janë njerëzit më të ndriquar, pa lere ku qëllon një grupi mirë një gjerë, si shka patë institutin naftës. Kështu e ta janë pa fund, janë sot në Amerikë, në mënyrë shumë, shumë e dhimbshme kjo, unë do t'i rezistoj vendit tim. Edhe nuk them do iki i fundit nga Shqipëria jot, s'kam përtikur kur nga Shqipëria. S'kam qam, që ashtë që jam pensione, s'kam qam bëjnë fara di tati. Edhe si kam fri, por që dua të ndimoj kryeministin Rama, apo ministrin Balluku që flet për qartë, po ja them, gjurnat, më mi mos fort fare, zonja ministrë, mos fort fare, gjo fjare ke gabimt, gjo gërëm ke gabimt, bën gafat të mladë, si ka mundësi mos kesh Kenya 2-3 gjira nafte, pyëti ata, si ka mundësime, kush është në i servit, ta majë të fjallë të athojit, kush është në i servit, por amandi është e dhimshme, mua më dhëmë, shpirt, kam përnuar 22 vjetë në naftë,
Dhe këto 22 vjet të tjera i kanë për shkak të naftës, këtë lloj diturie, këtë lloj, unë nuk e di, si tem këtë lloj përkushtimi, gjeta fjalën më godit. Pra, unë besoj që duhet vëri mend kryeministri duke ngritur rafinerinë e naftës, duke dreshuar inxhinierët e naftës, grupin e produktuesve shqiptar, duke ngritur institutin e naftës, duke i bërë një kalkulim apo një llogaritje shpenzimeve kapitale të tij, se s'mund të jetë rroga 2-3000 euro mesatarja apo 8000 euro mesatarja botërore inxhinieri i naftës dhe ta marrë 80000 euro. Kështu që në të kuptim, mendoj që atëherë mund të vi suksesi atë që pyetët ju në fillim. Unë falenderoj për kohën profesor Sazani. Të nderuar teleshikues, do të shkojmë në një hapësirë publicitare.